Sot u zhvillua hapja e madhe e dyqanit më të ri, Megastore në Fier, një prej rrjeteve më të njohura të dyqaneve, ku çdo gjë kushton vetëm 150 lekë, tashmë i pranishëm përveç se në Vlorë dhe në Tiranë, edhe në qytetin e Fierit. Dyqani i ri në Fier u çel zyrtarisht në një hapësirë prej 650 metrash katror, duke ofruar një gamë jashtëzakonisht të gjerë produktesh për çdo moshë, çdo kategori dhe çdo nevojë të konsumatorit. Ajo që e veçon Megastore nga çdo dyqan tjetër është filozofia e çmimit unik. Asnjë produkt nuk e kap vlerën mbi 150 lekë. Çdo gjë që konsumatori ka nevojë, nga artikujt e përditshmërisë, aksesorët praktik, lodrat, dekorimet, artikuj për shtëpinë, pastërtinë, organizimin e veglat e punës, gjenden me çmimin më të ulët në treg, vetëm 150 lekë. Në inaugurimin e sotëm, foli dhe njëri nga pronarët e rrjetit, zoti Vjoldi Danaj, i cili theksoi se ky investim në Fier sjell një hapësirë të madhe të menduar për t'i ardhur në ndihmë konsumatorit me shumë llojshmëri të pafundme produktesh dhe çmime të arritshme për të gjithë. Ai shtoi se Megastore tashmë është shndërruar në një brand kombëtar me një rrjet dyqanesh në rritje të pandalshme. Po ashtu, konfirmua se muajt e parë të vitit të ardhshëm do të hapet edhe një Megastore i ri në një qytet tjetër të Shqipërisë me një sipërfaqe edhe më të madhe, plot 800 metra katror. Megastore më në fund vjen edhe në qytetin e Fierit. Ne jemi prezent në Vlorë, në Tiranë dhe tashmë me dyqanin më të madh në sektorin e linjave me 650 metra katror edhe në Fier. Megastore i ka çmimet standarde. Çmimi më i shtrenjtë në Megastore që mund të gjeni është 150 lekë, sepse Megastore gjithmonë e më shumë kërkon të jetë pranë konsumatorit, pranë qytetarit. Në sektorin e linjave Megastore është një dyqan që ruan një standard edhe një cilësi në raport me çmimin të produkteve të saj. Te ne nuk do të gjeni në asnjë moment një çmim mbi 150 lekë. Megastore vazhdon të jetë në zgjerim. Sot është dyqani i Fierit që hapet dhe vitin tjetër, muajt e parë të vitit tjetër do të gjendemi në një tjetër qytet në Shqipëri me një sipërfaqe edhe më të madhe se kjo, diku te 800 metra katror. Megastore tashmë është një brand, Megastore është për çdo lloj nevoje që ju keni, çdo lloj produkti që tek enët e kuzhinës, tek higjiena personale, higjiena shtëpiake, veglat e punës, lodra, artikuj sezonal, artikuj për ditëlindje, çdo gjë që ju mund ta mendoni, përveç produkteve ushqimore, Megastore ofron. Jemi gjithmonë pranë jush dhe Megastore qëndron e hapur nga ora 8 deri në orën 10 me çmimet 150 lekë gjithçka. Ju mirëpresim të shumë. Atmosfera e hapjes ishte e jashtëzakonshme. Dhjetra qytetarë fierak u mblodhën që në orët e para, dyqani u mbush plot dhe radhët ishin të pandalshme. Vizitorët shihnin produktet, blinin dhe shprehnin habinë dhe kënaqësinë e tyre për faktin që çdo artikull kushtonte vetëm 150 lekë. Disa qytetarë zgjodhën të flasin edhe për kamerën, duke shprehur falënderime dhe urime për hapjen e Megastore në Fier. Ata e vlerësuan idenë, gamën e gjerë të produkteve dhe çmimin unik, duke e quajtur dyqani që i duhej qytetit. E, këtu tash sa futesh brenda, një mikpritje pa parë. Sa u fut atje, ato Kur u fute ishe pa kapele ti tash. Isha pa kapele. E, më bën me kapele, u futa brenda, pash, çdo gjë e pastër, bukur, sistemuar mirë. Futesh bosht, edhe plot. S'kam që them më tjetër, pa që fat. Qa burë është kjo? Kjo, Si ju duket këtu? Shumë bukur, është hera e parë. Megastore në Fier tashmë i pret të gjithë konsumatorët në adresën Rruga Jakov Mile, Lagja Apollonia në Fier, një destinacion i ri për blerje të lira, të shpejta dhe plot zgjedhje, aty ku çdo gjë kushton vetëm 150 lekë.